Përshëndetje nëntës të dashur. Unë Hyke Regjaj, lënda Arti Figurativ. Sot së bashku do të mësojmë rreth punimeve ekspresionizmit abstrakt, pop artin. Rezultatet të nxënit për temën mësimore në lëndë. Identifiko karakteristikat dalluese të veprave të njëra të artit në periudhat e ndryshme historike. Lloji I orës mësimore do të jetë zhvillim. Pra, tash do të flasim rreth ekspresionizmit abstrakt. Shpesh njihet edhe si pikturim informal. Arti informal, jo formal, është një stil në pikturimin I cili u krijua pas luftës së dytë botërore, ku pasoi drejtimet kubizmi, konstruktivizmi dhe surrealizmi u shua. Ishte drejtimi I artit që për herë të parë e pushtoi gati tërë botën, u krijua për një kohë në Francë, Paris dhe New York. Improvizimet e para të Kandinskut ishin improvizimet e një para arsit në një stil të ri të artit ekspresionist abstrakt. Antonio Tapies ishte ekspresionist abstrakt. Ky ishte artisti më I famshëm I Spanjës në gjysmën e dytë të shekullit 20. Veprat e tij abstrakte dhe avangardat u shfaqën në shumë muzenje të mëdhenje në të gjithë botën. Tapiesi filloi si një piktor surrealist, punimet e tij të hershme u ndikuan nga Paul Klee dhe Johan Miro, por se shpejti bëhet një artist informal. Ai filloi të punoj në media të përzira. Ky konsiderohet kontributi I tij më original në art, një nga të parë që krijoi artin serioz. Në këtë mënyrë, ai shtoi pluhur argjili dhe mermeri në bojrat e tij dhe përdori letra, mbeturina, shtela dhe lecka. Dhe këtu kemi dy piktura të këtij piktorit të ekspresionizmit abstrakt. Do të thonë, është e prezantuar një piktur me ngjyrat neutrale dhe ngjyrat e ngrota dhe piktura tjetër në anën e djathtë është e prezantuar në formë të skulpturës. Edhe këtu janë dy pamje, jashtë, do të thonë skulpturore, të improvizuar me materialet recikluese, do të thonë me tel dhe me lecka. Dhe tash do të flasim pak për pikturin tjetër, Antonio Saura. Antonio Saura ishte një artist dhe shkrimtar spanjoll, një nga piktorët kryesor të pasluftës, që u shfaq në Spanjë në vitet 50-ta, punën e të cilët ka shënuar disa breza artistike dhe zëri kritikit të cilët mbahet mend shpesh. Në fillimet e tij ai krijoi vizatimet dhe pikturat të shumta me një karakter surrealist, si në ëndra, që përfaqësojnë më shpesh peizazhe imaginata, duke përdorë një trajtim të rrafsht, të shesht, që ofron një gamë të pasur ngjyrash. Ai filloi të piktoronte dhe të shkruante në Madrid, ndërsa vuante nga turbulenca, pasi ishte I mbyllur në shtratin e tij për 5 vjet. Saur filloi krijimin e skulpturave të bëra me elementet metalike, të calduara, të cilat përfaqësojnë figurën njerëzore, personazhet dhe kryqëzimet. Saur filloi botimet e shkrimeve të tij. Dhe ai krijoi disa skema skenike për teatrat, baletin dhe operën, fal bashkëpunimit me vëllain e tij, regjisorin e filmit Carlo Saur. Dhe këtu janë dy pikturat e tij të prezantuara në anën e majt, ku paraqesin një ngjarje me ngjyra, domethënë me ngjyrat neutrale, zakonisht është e fokusuar me ngjyra e kuqe, sepse ky I përgjigjet ekspresionizmit abstrakt. Dhe këtu janë dy piktura tjera, dhe më thonë, rrëth artit të ekspresionizmit abstrakt, dhe më thonë, Saoli ka prezentuar në gjyrat në mënyrën e vetë. Dhe tash do të flasim pak rrëth pop artit. Pop arti është një levizje që u shfaq në mbretërin e bashkuar dhe shtetet e bashkuara. Gjatë mesit e vitit 1950, levizja paraqitet një sfidë ndaj traditave të artit figurativë, duke përfshirë imazhin nga kultura popullore dhe masive, të tilla si reklama, libra komike dhe objekte kulturore të kësaj bote të prodhuar në masë. Një nga qëllimet e tij është të përdoret imazhet e kulturave popullore në krahasim me elitën në art, duke theksuar elementet banale të çdo kulture me shpesh përmendin përdorimet e ironisë. Ajo është gjithashtu e lidhur me përdorimin e artistëve të mjeteve mekanike të riprodhimit ose teknikave të pasqyrimit. Në artin pop, materialet nga njerë hiqen vizualisht
nga konteksti I tij I njohur, izolohet ose kombinohet në materiale, midis artistëve të hershëm që formuan lëvizjen e artit pop, ishin Eduard Pauls dhe Richard Hamilton. Arti interpretohet gjërësisht si një reagim ndaj ideve të atëhershme dominuese të ekspresionizmit abstrakt, si dhe një ngjyrim I atyre ideve, për shkak të përdorimit të objekteve dhe imazheve të gjetura, është ngjashme me Dada. Pop arti dhe minimalizimi konsideroheshin të janë lëvizje arti që I paraprin artit postmodern. Eduard Paulzi I ka prezantuar dy piktura, dhe me thonë, të ekspresionizmit abstrakt. Dhe njenë dy figura të prezantuar prapavia është qyteti dhe dy njerëz në komunikim. Dhe këtu në anën e majtë, prap jenë të ngatruara ritmi, forma, ngjyra, trajtat, levizë shmeria, koordinimi, dhe me thonë, figuracioni, çdo sen është e realizuar në pikturën e tina. Dhe këtu janë dy pamje tjera, Richard Hamilton, që I ka prezantuar dy pikturat, dhe më thonë, në interieret dhe eksterieret dhjarë dhe brenda. Toni ka improvizu dy piktura në interier, brenda dhe jashtë. Dhe detyrat e shtëpis, nxënës të dashur, do ta punoni një projekt si pas gjithjes, dhe më thonë, ekspresionizmi abstrakt, arti informal pop arti. Faleminderit për vëmendjen, nëntë të dashur, miru pafshim.